do të kemi edhe në ekran se çfarë ka shkruar vetëm 11 minuta më parë, edhe pse gjithë policia është vënë në ndjekje e tij. Ky është profili Ridvan Zykajt në Facebook në një postim të datës 6 gusht. Pra nuk ka postim të ri, në një postim të datës 6 gusht ku kanë bërë komente persona që ndoshta janë miq të tij apo që mund të kenë një koment, shohim që është përgjigjur Ridvan Vani Zykaj, ky është profili i tij në Facebook. Diku shkruan gangster që vret fisin, ti do varur në litar, dënimi me vdekje është pak për ty, një tjetër koment, ndërsa shohim edhe komentin e Ridvan Zykaj që nuk përfill asnjë nga komentet e atyre që janë futur në profilin e tij dhe që kanë komentuar. Ky është, e shohim pra Ridvan Vani Zykaj, u përgjigjet ndjekësve në Facebook, a shihni mjaft qartë atë se çfarë ka shkruar. Është një rast i paprecedent, rrjetet sociale, që një autor i një masakre të tillë, edhe pse ka më shumë se 5 orë në kërkim nga gjithë policia e shtetit, duket sikur të paktën në profilin e ti në Facebook, është online, pra ka shkruar, ka komentuar për para 13 minutash në një postim të vetëm 13 minutave më parë. Në komunikim kam kolegu në Arsen Rusta, nuk do t'ja ndej fare pra të ngjarje, me një fjalor banal ka këtyre përgjigje. Arsen, të dëgjoj. Po, andja të remi sërish tu në fshatin e Resurja, është pikërisht hyrja e rrugicës së lagjes ku banon të Ridvan Zykaj së bashku me familjarët, apo nëse mund themi me vëllain e gjyshit të ti, dhe atë tragedi që ish ka shkaktuar nga anë tjetër janë drejtuesit më të lartë policisë shtetit dhe prokurisë që si që mund të shikoni vazhdojnë tjenë endën dhe gjare duke koordinuar operacionin, ndërse si pas bujnë për report televizion itinerari fundit, po mundohem të bëj një përshkrim që kanë ndjekur 24 vjeçari. Është kjo rrugicë këtu, të paktën në këtë rrugicë ai është parë për herë të fundit, po ajo çka është ironia më e madhe, gjithçka ka ndodhur deri në 4 orë pas kësaj ngjarje tragjike, është prania e Ridvan Vani Zakajt. Ai është personi më i kërkuar në fakt nga forcat e policisë, patrullat e forcave RNE, forcat e ndërhyrjes së shpejtë, por edhe Delta Force, si dhe policia, drejtoria e policisë qarkut Vlorë është në zonë. Dhe Ridvan Vani Zykaj sfidon, nëse mund të themi, gjithë policinë, por edhe inteligjencën apo forcat e agjensive lizbatuese me komentin e tij më të fundit. I pyetur dhe i komentuar nga persona të cilët e njohin në Facebook për ngjarjen dhe për të vënë përballë drejtësisë, në fakt komenti më i fundit është pse nuk i del shteti përpara, po ato do të vrasin tyre, pse i vrave ata nuk të vinte keq, ndërsa përgjigja e Vani Ridvan Vani Zyka është ç'më keni çar pika pika pika, është kjo një përgjigje ironike, në fakt çfarë sfidon, nëse mund të themi, gjithë operacionin që po bëhet deri në këto momente. Telefoni i tij celular është i fikur, është shumë vështirë të gjurmohet nëpërmjet telefonit, po gjithashtu dhe gjurmimi që është bërë deri pak kohë më parë me qenë nuhatës tu në zonë. Një destinacion që është dhënë nga qeni, është bërë kontrolli aty, por nuk ka dhënë rezultat. Kjo është rrugica që ai ka përshkruar për hetë fundit, forcat shumë të policia ndodhën zonë ende duke kërkuar, ndërsa, si që mund të shikoni, ai vazhdon tjetë online dhe vetëm pak minuta më parë ka qënë në rrjetin ti social Facebook, aty ku prezentohet, jo vetëm me këtë koment, eri për sërisë, që më keni qarë, pika pika, është ky fjalori që përdor. Arsen, nuk pendohet fare. Një përgjigje banale për gjitha komentet e të mërshme dhe nuk tregon shenja pendimi. Jo vetëm që nuk kemi pendim, por kemi dhe një fjalor banal të ti, çka të regon që ky person është komplet i përgjeshëm për krimin që ka kryer, për më tepër edhe për situatën ku sfidon forcat e rendit. Këto janë pamjet si shumë të shikoni të drejt për drejt aktu nga zona e njohur si Resulaj, patrullat e policisë janë shpërndarë gjithandej, ndërsa fakti që bën shumë të vështirë gjetjen e këtij personi me rrezikshmëri të lartë, është
Qënia e tij si baris, si çoban, ai e njeh mjaft mirë zonën. Ke mësuar po ashtu se është një person i proceduar më parë. Ka pasur disa herë akuza ndaj tij po dhe denoncime për gjuajtje me armë, po si dhe dëmtim apo vjedhje të pronës së bashkëfshatarëve të tij. Është proceduar, është proceduar në gjendje të lirë, por me sa duket ka qenë një paplot hetimi apo vëzhgimi i tij, qoftë edhe nga specialisti i policisë apo polici i komunitetit për të kuptuar sjelljet e tij. Gjithsesi, familjarët e fisit Zykaj, disa prej tyre janë mbledhur pranë tre banesave, disa qëndrojnë ende në morgë ku janë përcjell trupat e tetë të ndjerve, tre meshkuj të fisit Zykaj, tre zonja dhe dy fëmijëve të mitur, ndërsa kjo është rruga që ai ka përshkruar për hetë fundit me dy automatik në dorë. Se ku ndodhet është pak e vështirë për momentin, por gjithsesi kreu i policisë së Zotit Ardi Veliu, pak në bisedën apo kontaktin e tij të fundit, ka deklaruar se janë shpresë plot për ta kapur një moment e më parë këtë person kaq të rrezikshëm. Arsen, nuk e di kjo letimi fakti që është online në Facebook. Ju thatë në një komunikim të parashëm që telefoni rezulton i fikur. Nuk e di përdor dy telefona apo një numër, si ka mundësi që përpara rreth 20 minutash letimi bëhet i gjallë dhe bën atë lloj komenti tërësisht banal në Facebook, duke u kthyer përgjigje atyre që kanë komentuar në lidhje me këtë masakër. E pa precedent, duhet thënë. Në fakt kjo ka habitur kjo ka habitur disi dhe uniformat blu, por dhe drejtuesit e këtij operacioni. Dyshimet janë se ai mund të ketë hyrë nga një IP statike, pra nga një PC, nga një personal computer diku tek një afërm apo tek një internet kafe larg zonës, por gjurmimi i telefonit ka qenë 30 minuta pas ngjarjes, ai ka qenë në zonë mes Selenicës dhe Lubonjës, se më pas telefoni ka dalë i fikur dhe këtu ka qenë pamundur nëse mund të themi gjurmimi i tij. Se nga ku e ka bërë komentin nuk dihet, por po përdor një celular apo po përdor një personal computer nga diku tjetër, por është zbulueshme kjo apo do metoda specifike dhe ka nisur hetimet.